Nëse është art, nuk është për gjithë, dhe nëse është për gjithë, atëherë nuk është art. Si mund ta filloja ndryshe këtë episod të parë me mua Paula në Albi, okay? E ftuara ime për sot është një personazh shumë i veçantë, është një artiste nga ato me A të madhe. Unë do i thoja regjizore, skenariste, aktore, femër shumë e bukur e zgjuar. Me mua sot është Kesine Lami. Faleminderit për gjithë komplimentet dhe suksese. Faleminderit. Mirë se erdhe. Si që thash pak më parë, Kesina është regjizore, regjizore teatri. Kesina, më çfarë po merresh të fundmin? Për momentin jam regjizore të Festivalit Teatror Universitar me hashtagun Edua Teatri. Aty po organizojmë festivalin e 2021-shit, pasi mbyllëm me shumë sukses festivalin e 2020-s. Njëkohësisht jam dhe drejtoresh artistike. Kjo është një super arritje, urime. Do më flasësh pak për shfaqjen tënde? Atëherë, unë kam zgjedhur një vepër shqiptare. Është shtëpia padritare e Sajmirit Gongës. Është një vepër shumë e bukur e cilë flet për një person shumë të rrallë që gjithë në Shqipëri që respekton ligjin deri në detaje dhe për shkak të respektimit të ligjit të haset dhe shumë probleme. Dhe me që jetojmë në Shqipëri, askush nuk e respekton ligjit, përballet vetëm me njerëz që nuk e respektojnë, infektohet edhe ai dhe nuk e respekton më ligjin. Del kundra. Duket se është një shfaqje shumë aktuale faktikisht, edhe është shumë aktuale, prandaj e kam zgjedhur në fakt. Dhe mendoj që do ketë domethënë goxha pëlqime dhe do vlerësoj. Përveç këtij fakti është edhe sepse veprat shqiptare nuk po vendosen më në skenë, po fokusohen më shumë tek veprat e huaja me autor të huaj. Dramaturgjia shqiptare lë shumë për të dëshiruar, ka realisht shumë mungesa, por duke i dhënë ne dorë ne shqiptarët, mund të japin edhe një dorë tjetër njerëzve që janë jashtë, regjizorëve që janë jashtë. Kështu që kam menduar edhe në veprën që pata para kësaj, ishin Tremontin Ankan te Ferdinand Hysit, dhe ajo ishte vepër shqiptare dhe kam dashur shumë që të fokusohemi më shumë tek shqiptarët. Unë dhe Kesina jemi personalisht, kam punuar me Kesina, kemi punuar bashk, kemi lënë edhe një shfaqe për gjysëm. Festivali Teatror i Gjimnazeve Gjergj Trolla, që i përshëndesim shumë edhe ata. Na fol pak më tepër për shfaqen, se është lënë edhe për gjysëm. Atëherë nisi për të bërë në 2020-ën, për shkak të pandemisë edhe kufizimit të 10 personave, jo më tepër. Ne u detyruam që ta ndërpresim. Pretendojmë tani pas hapjes së Covidit urojë që gjithë njerëzit jenë mirë, pas gjithë kësaj situate. Ne ta fillojmë në prill dhe gjithashtu do jemi përsëri bashkë. Kështu që mos po bëj presi të këqija. Me shtëpinë e Benarda Alpës, që urojë që këtë vit ta kemi fitore ne. Po, nuk vjen në diskutim kjo. Edhe Paula ka rolin kryesor, kështu që kam shumë besim që ka për të marrë. Faleminderit. Na fol pak më tepër për shtëpinë e Bernard Albës, meqense u hap si temë. Shtëpia e Bernard Albës është një vepër shumë e bukur, gjithashtu shumë e vështirë. Flitet për 5 vajza të cilat janë të mbyllura pas vdekjes së babait, sepse nëna e tyre atë ritual kishte ndjekur gjithmonë. Njëra nga vajzat që ishte më e madhja dhe që ishte me burrin e parë të Benardës, ajo vendos të martohet për shkak të pasurisë, merret me një djalë shumë të ri se vetja, shumë i bukur. Edhe vajza e vogël e Benardës dashurohet. Domethënë aty nis gjithë konflikti i veprës. Ti ke Benardën. Kjo ka të gjithë shtrigën. E cila i bën gjërat lëmsh. Është një vepër e cila është aq e vështirë për gjimnazistët, po aq edhe e bukur edhe një sprov, qoftë për ju, qoftë edhe për mua, sepse të merresh me njerëz që nuk e njohin artin nga afër është pak më e vështirë, është goxha më e vështirë, duhet të shpjegosh gjërat më shumë në detaj. Por që një pjesë e grupit jemi që kemi qenë vjet, jemi edhe këtë vit dhe kam përshtypjen që do merremi vesh pak më mirë për të nxjerrë një shfaqje. Padyshim, padyshim. Çfarë do i thoje shqiptarëve se nuk kemi aq të edukuar faktikisht me frymën e teatrit? Çfarë mund t'ju themi sot shqiptarëve, meqense edhe Kesinën e kemi regjizore teatri, për t'i edukuar pak më shumë ose për t'ju dhënë të paktën minimalisht një mesazh se realisht ja vlen, mos bëhemi mbështetës të teatrit vetëm kur na i shembin. Në fakt, kjo është pyetja që të falenderoj shumë për të ne themi që nuk kemi qenë asnjëherë në teatr dhe nuk e duam teatrin. Kush shet teatr?
Çdo person që e thot këtë, nuk ka qenë asnjëherë në teatr dhe nuk e ka idenë emocionit që merr nga teatri. Ju a garantoj, në momentin që ju të shkelni në një sallë teatri dhe të ndjeni ato emocione live, është gjëja më e bukur që ti mund të përjetosh. Është nuk e di, është një eksitim. Kështu që njerëzit duhet ta provojnë. Është më e bukur se të shohësh 2 orë film, është më e bukur se të shohësh filma gjithë natën. Domethënë është diçka që ty të mbetet shumë gjatë si emocion. Kështu që e janë në teatr. E janë në teatr. Në rregull. Un kam vendosur që intervista jonë nuk do të jetë si intervistat e zakonshme. Un kam disa pyetje të shkurtra që dua përgjigje siç të vinë ty në mendje se Kesina është një njerëz shumë pa komplekse dhe e di që do i thotë të gjitha. Edhe përgjigjet do të jenë shumë të sinqerta, jam e sigurt. Kështu që të filloj me pyetjen e parë. Patjetër. Ai gjykon Kesina njerëzit nga pamja jashtme? Në fakt njerëzit gjykohen nga kopertina dhe këtë nuk mund ta mohoj askush. Gjëja e parë që shikohet tek njerëzit është kopertina, por ndonjëherë kopertina është shumë e bukur të zgjënjet. Cili është një zakon shumë i çuditshëm që ti ke? Zakon shumë i çuditshëm është kur nuk i kam thënë të bëra, unë i ha. Vetëm kur i kam të bëra, nuk i ha. Edhe është një gjë që kam të thuaj se të gjitha femrat këtë, shumica. Okej, ti je një ndër regjisorët më të mira të teatrit, paktën personalisht të vlerësoj shumë. Cili është synimi yt? Ku e shef Kesina veten pas shumë vitesh? Ose më saktë, në momentin që ti mendon se i ke arritur të gjitha dhe je përmbushur, cili është kulmi që do të arrish? Për momentin janë synimet për në televizion, sepse është e vetmja rrugë të cilën ti mund të hash bukë, e thënë shqip. Teatri është shumë i vështirë për të mbajtur, është shumë vështirë për të pasur projekte, e ndi vetëm me fatë, që jam projekt pas projekti, por është me projekte, nuk është se është non-stop. Dhe normalisht në televizionin, jo para kamerave. Okej, cila është gënjeshtra më e madhe që i thua shpesh vetes? Në përgjithësi, preferoj që mos i them gënjeshtra vetes, është një shprehje shumë e bukur që thot ti nuk je ai që thua me zë të lartë, por që thua me zë të ulët. Kështu që preferoj më shumë të them gënjeshtra me zë të lartë dhe me zë të ulët vetes timet i them vetëm të vërteta. Cili është komplimenti më i bukur që dikush mund të të bëj? Komplimenti më i bukur, në fakt, mbushem shumë kur më thonë të vërtetën, ose më bëjnë kompliment për shfaqjet dhe arritjet që kam pasur në fushën e artit. Ndonjëherë edhe ato kritikat më bëjnë më të fortë për të vazhduar përpara dhe për të korrigjuar ndoshta edhe veten, sepse nuk është se jemi perfekt. Arti nuk i njihet, është i pafund. Cila është fobia jote më e madhe? Okej, më vjen keq shumë që po e them këtë, po nga kafshët, qent, nëse një qen mua më afrohet, mua mund të mbjetet fikët. Më vjen shumë keq për gjithë ato që i duan. Çfarë të bën shumë nervoze? Çfarë nervozon Kesina? Padrejtësitë në përgjithësi, si çdo person tjetër besoj, por kur më gënjen në sy, nuk e di. Kam dhe një aftësi, ne kemi punuar bashkë, unë t'i lexoj shumë mirë syt, e lexoj shumë mirë njeriu, edhe kur më gënjen sy, atë nuk e di, më përbindesh. Cila është fjala më fjala e pis që përdor më shpesh? A mund të bëhen me pip? Okej, përdor shumë fjalë të pista, sidomos kur nevrikosem trafik ose kur dikush realisht e meriton, por nuk besoj që është pikë ta thënë. Rregull. A beson te dashuria? Besoj te dashuria, por më vjen shumë keq ta them që ka gjelur vetëm dashuria e nënës për fëmijën, sa dashuria midis dy partnerëve, është kthyer më shumë në interes, dhe për këtë gjë më shumë keq. A ka trajtuar Kesina ndonjëherë? Kam trajtuar, trajtim varet se si ti e merr. Gjithë trajtoj me mendje, askush nuk mund ta mohoj këtë gjë. E rëndësishme është që fizikisht jo. Cila është motoja jote? Motoja ime është duhet të ecësh përpara, pavarësisht se sa pengesa ke në rrugë. Jam munduar gjithmonë në jetë që ti them vetes ti doja dalësh, sepse besoj shumë në lidhjen me universin. Dhe nëse ti thua që unë ja dal, ti doja dalësh gjithmonë pavarësisht përgjegjësive që mund të kesh. Një mesazh shumë i mirë edhe nga Kesina. Çfarë kërkon Kesina nga një mashkull?
Si duhet të jetë maskulli. E kërkoj shumë perfekt. Jo, perfeksioni nuk ekziston, okay, por që mjafton të më doj dhe të më respektoj. Respekti mbi të gjitha është më e vlefshme se dashuria. Besoj se siç e thash pak më parë, dashuria është kthyer në interes fatkeqësisht. Okay, tani është një pyetje pak më kështu. Cili është mashkulli më i bukur i showbizit shqiptar, kush të pëlqen më shumë? Mashkulli më i bukur pse ka meshkuj? Okay, po them Ledri Vula, na falcara. Okay, a do pranoj kësi nga të luaj një film erotik? Jo. Kësi nga është edhe aktore, edhe është aktore jo, shumë mirë. Jo, për arsye se në Shqipëri nuk paguhet, edhe përsa ko nuk paguhet, asgjë nuk mund të bëj pa pagesë. Normalisht. Paraja... Janë shifra shumë... Po. Mediokre, dhe nuk, jo, nuk dojë përja. Në regull. Tani kam një tjetër rubrik mund të them me gjedhje. Mos harroj të punoj bashkë. Edhe në qoftë se nuk do të përgjigjesh, do marrësh një dënim. Në regull, okay. Më pëlqejnë dënimet. Ti e di që jam tip që guxoj. Për çdo mos pranim të përgjigjeje, unë dua që të heqësh diçka. Oh, të mërshme. Se kështë okay. Në është pa komplekse. Në regull. Filmi apo teatri? Teatri, absolutisht. Dashuria apo karriera? Të dyja bashkë do ishte shumë mirë, por që po them karriera për momentin. I dashuri më mirë shqiptar apo i huaj? Shqiptar. Shqiptar. Më mirë një shfaqje drama apo komedi? Komedi. Pedagogu ose pedagogja më i mirë edhe ajo më i keq në Akademinë e Arteve. Okej, okay, në rregull. Për pedagogën më të mirë kam një emër, e cila është Rozi Kostani, e cila nuk më ka mësuar vetëm nga ana e profesionit, por edhe nga ana e jetës. Ndërsa pedagogun më të keq unë ecim një moto, e cila është dhe pedagogu më i keq dhe më i pa aft, di më shumë gjëra se një student. Dhe për sa kohë ai di më shumë sepse ka karrierën, ka vite, eksperiencën, unë nuk mund ta quaj kurrë një pedagog të keq. Unë doja një emër, po s'ka gjë. Është diplomatik. Okej, okay, midis këtyre tre personazheve që kanë bërë filma së fundmi në Shqipëri, cili prej tyre të duket aktor edhe regjisor më i mirë? Ermal Mamaçi, Drilon Hoxha apo Beskallaku? As edhe e njëri. Filmat e Ermalit absolutisht fare nuk më pëlqejnë. Filmi i Besit ishte të merr. Ndërsa për Drilonin nuk mund ta parajgjikoj për arsye sepse nuk e kam mbaruar një shkollë adapte. Nuk është marrë më përpara me nuk ka aq eksperjenca që ka Besi dhe nuk ka aq eksperjenca që ka Ermali. Prandaj nuk mund ta parajgjikoj, domethënë deri në këtë lloj pike. Ju thashë do kishim një intervistë pa Doreza. Okej, okay, tani kam një pyetje serioze. Mendoj mirë për përgjigjen, merr frymë thellë. Cili apo cila është aktori më i mirë në të cilin me cilin ke punuar? Kujdes se ke vetëm dy alternativa. Paula Cenaj apo Paula Cenaj? Paula Cenaj. Okej, për këtë saka, është aktori që ti vërtet kur bën një shfaqje thua që me këtë aktor un punoj me qef. Si regjizore, kur un kam qenë regjizore, ka qenë Katie Kishto. Ka qenë një aktor që çdo ditë më vinte me diçka të re dhe e bën të gjën dhe më thoshte në fund Kesina, dua ta mbaj këtë gjën ose a ta mbaj dhe gjithmonë kishim një komunikim me të shumë të bukur. Si koleg, Rozi Kostani, me që kam punuar me të, kemi bërë një shfaqje tek. Dua emrin e një aktori shqiptar që për ty është i mbivlerësuar. Ka shumë, nga do të nisim. Okay, më duhet një 25 minuta që të nxjerr gjithë emrat. Ka shumë të mbi vlerësuar, po mendoj që po e ketë për teatrin apo për filmin. Mos më japësh dy emra, se e di unë që jep Kesina, një për teatrin, një për filmin. Okej, okay, për filmin po them Ermalin edhe Besin. Të dy. Pranohet edhe për teatrin. Okay, është edhe një tjetër asemi nuk po më kujtohet. Është një që ka ardhë nga jashtë që bën si grek. Është i të merë shumë. Nuk po më kujtohet asemi, aq keq është. Në regull, për të gjitha ata që e njohin Kesinën edhe që kanë punuar me Kesinën, e din që një nga ushtrimet që Kesina jep
Jam fjalët e shpejta. Edhe unë kam vendosur t'i bëj kesinës një loj. Kam tre fjalë të shpejta, dhe duaj që ta thuash një nga, domethënë tre herë. Je gati? Gati. Tharku i thive thuret me thupra tane. Tharku i thive? Nuk e di si fjalë, më gjë një fjalë tjetër. Okej. Çante çaniu pas qerrës së qumshit, se qemi qeni që me kuqe që çe përpas. Çante çaniu pas qerrës së qumshit, se qeni që me kuqe është ngjitur pas. Çante çaniu pas qerrës së qumshit, se qeni që me kuqe është ngjitur pas. Çante çaniu pas qerrës së qumshit, se qeni që me kuqe është ngjitur pas. Ato të parë nuk e di, domethënë kështu, domethënë duhet ta di logjikisht, pastaj ta them shpejt. Hipa vidit, zbrita vidit. Hipa vidit, zbrita vidit. Hipa vidit, zbrita vidit. Hipa vidit, zbrita vidit. Mund ta zëvendësoj ato të parën. Okej. Karikaturisti karikaturon një karikaturë karakteristike. Karikaturisti karikaturon një karikaturë karakteristike. Karikaturisti karikaturon një karikaturë karakteristike. Është fantastike. Nuk jam për kotë regjizore. Edhe e meriton realisht çdo fjalë, çdo kompliment e meriton sepse je shkëlqyer. Unë realisht është një ndër personat që kam shumë dëshirë të punoj edhe ta takoj, se është realisht një ndër gratë, femrat, vajzat, më të mira. Shumë faleminderit. Dhe jo për t'ja kthyer komplimentin, por është një ndër aktoret e mia në gjimnaz më të mirat, që kam bashkëpunuar te festivali teatror i gjimnazeve, Gjergj Trolla, i cili kemi një projekt prapë së shpejti bashkë, se nuk e kemi mbyllur. Ishte kënaqësi, unë të falenderoj te imase, kënaqa shumë. Dore shumë suksese, dore të shoh shumë shpejt shumë lart dhe uroj që të marrësh si skenariste ose mos harrom ke pasur si shkollë. Mirë, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur me kesinën për sot. Bashkë tani do të ndjekim një tjetër rubrikë. Në shpalljes së pandemisë COVID-19 në mars të vitit 2020, të gjithë kanë qenë skeptik dhe mezi po prisnin daljen e vaksinës. Sot që vaksina më në fund ka mbritur edhe në Shqipëri, a janë gati shqiptarët për të vaksinuar? Jeni gati për të vaksinuar ju? Do ta bëni vaksinën? Do ta bëj patjetër. Keni besim plot tek çka? Dgjoj. Vaksina është 100.000 herë më sigurt se fjala e doktorit. Sepse me vaksinën fitojmë imunitet. Na injektohet në gjak, kryen antitrupat dhe shumë fiksohet imuniteti i organizmit dhe nuk na zë gripi kur. Nuk keni dyshime pse e mbajnë? Jo, nuk ka, jo. Konspiracioni është për tjetër gjë. Nuk na fshejnë gjë neve se do na bëjnë gjë për shkak, siç është genocidi për shembull. Siç u bë genocidi në Kosovë. E në Bosnjë e Cegovinë. Vaksina nuk është genocid. Unë i besoj plotësisht. Do ta bëj, po. Të gjitha vaksinat i kam bërë gjithë jetën. Do ta bëj. Vaksina është 100 herë më sigurt se doktori. Gjithë do ta bëj vaksinën. Jo, duhet ta bëjnë. Duhet ta bëj. Bëra një vaksinë gjermane për futhin në vitin 2000. Edhe mendoj që mua nuk ka zënë gripi 20 vjetresh. E pa grip jam, kot që e mbajet. Pa grip. Po, duhet bërë vaksina, duhet bërë sensacionale, të reklamat nga do të thuen në televizor, të bëjmë vaksinën. Vaksina na shpëton. Vaksina është si dielli. Thonë një fjalë shqiptare, ku hyn dielli, nuk hyn mjeku. Aty ku hyn vaksina, nuk hyn dot askush. Vetëm ajo i zgjidh. E bles konspiracionin, e ka vetë vaksina, e kuptojnë vetë njerëzit. Doktorët nuk din të fshehin asgjë. Nuk fshehin dot gjë doktorët. Po ne na komplet anti-covid me çfarë vaksinë do bëj. Po na urdhërojnë do ta bëjnë. Vetëm po ju urdhëruan. Po, na urdhëruan. I besoni më tepër teorive konspirative, përsa i përket vaksinës, apo besoni më shumë tek shkencë? Çfarë do thotë konspirative? E fshet? Po. Ne nga fshetësia kena linë, çfarë do besojmë? Zoti qoftë me ne qofshim me Zotin, vaksinat i bojnë ato që kanë pare. Kër bira dhe jo, ne kena vdekë gjithë. Okej? Okay? Ha, si gjokë kënjë. Bo me qiko marë, bo me qiko. Dhe thoni tek shkenca, nuk mendoni që ka diçka të shërën pas vaksinës? Ja, s'mu shetë si me vesnet që e bëjme, pa shumë njerëzi. Sa i besoni vaksinës të anti-covid? A jeni gatshëm të vaksinoni? Me pikë pjetje, jo, nuk vaksinoni. Pse jo? Jo, nuk vaksinoni. Jeni pro vaksinës, do vaksinoni? Me thamë drejtën të vaksinës dhe me da shumë e problem. Kemi frikë. Pse? Nuk besoni tek shkenca? Jo. Nuk besoj askund.
Mos ndoshta ndikon pak pjesa që është mbajtur e fshet nga ka ardhur vaksina. Nuk e di më së drejtës. Së më vesh nga këto. A jeni pro vaksinës? Po. Do të vaksinoheni ju personalisht? Po kur di po. Do të pranoni të vaksinoheni? Unë sot të një vit nuk vaksinohem. Tu është i pse? Për arsye, në rast se ka thënë Zoti me vdek, tash ti le të më marrësh pyetë një tjetër. Kurse vaksinat, ku e di se çfarë bëjnë populli? Dinjaja shteti, Zoti na ruajt nga ato njerëzit e tillë. Nuk vjen vaksinim. Edhe merr me pushkatu, le të pushkatu, don pak më ka pushkatu. Ku e di se çfarë bëjnë politikanë shtetrar pushtetar me këto gjëra? Na për vjet kena, un kam 70 sa vjet. Për vjet kanë këto gripa e thënë. Ne përpara thëshim gripa. Sot i kanë vënë një emër ndryshe, ku e di se ç'është. Ato gripa janë për vjet. E do të vinë gripa tjera, tjera, tjera çdo vjet. Prandaj për veten tim më duket pa drejt. E kanë çrunditur popullin. Njëri kështu, tjetri kështu, ande e kthe Zoti na ruaj. Ju faleminderit shumë për vendet time, se nuk jam për atë punën. Unë për vetën time, familja le të bëj, që do le të bëj, kush do që, si kush përgjigjet për vetën time. Po ku i di, i shohë në për ata që danin bërë vaksine, kam pa në telefon. Po ku i di, a i se që i ka fut ati, i ka fut do një vitamin, apo një trohuj, të shofin se këto, infermerit, pushtetarët, kanë vë, ajdo bure dhe popull, të shkatrën popull të ishë. Më motën. Për mendimin, s'kam besim ma. Kam hub besimin ma për çdo gjë.